Prej se kur është zgjedhur drejtori i teatrit të qytetit, ka punuar me përkushti maksimal, duke prodhuar premiera teatrale, duke korur suksese të një pasnjëshme, duke e kthyer vëmendjen e të gjithë artdashësve ka teatri i qytetit, e që për një kohë të gjatë i kishte munguar, duke kontribuar në kushte të mira dhe stabile për të gjithë aktorët gjilanas dhe stafin e teatrit të Gjilanit, i njohur si kryeqyteti i kulturës në nivel vendi. Është ky drejtori teatrit Erson Zymberi, të cilit nuk i mungoi as shpërblimi nga kreu i Gjilanit Lutfi Haziri, ku në ndrimin e motmoteve e shpalli Zymberin si drejtor i vitit 2019. Ma konkreta drejtori teatrit të qytetit. Është i zgjedhur në vitin e parë, kam rritë që me bo një kalendar, me zbatu, me realizu, gati çdo 30 ditë shfaqje në Gjilan teatr, edhe çdo 30 ditë më mbush teatri me qytetar. Ky fakt pa tjetër se e ka lumturuar drejtorin e teatrit Erson Zymberin, që si që tha edhe vetë, angazhimi i pandalshëm për të kthyer në binar funksionalizimin e teatrit, qoftë në aspektin teknik, bugjetor për krijimin e planit, pagat për aktorët dhe stafin e teatrit dhe atë më të rëndësishmen për audiencën, repertuarin kalendarik të shfaqjeve për fëmijë dhe të rritur. Normalisht që më ka bo mundje shumë mirë, në fakt në shta është lojmi që më ka gëzuja zakone shumë në gjithë vitin, sepse gjdo njeri në djetë mirë kur puna vlerësohet, edhe na mendojmë që me të atë në shtetë i Gjilanit, normalisht bashkë me stafin artistik e teknik, kemi arrit me kryu një bazë të funksionimit të cila ka qenë është edhe model, po edhe ka funksionu jashtë zakone shumë mirë, edhe në kuptimin e relacionit ose mardhanjeve me publikum, po mande edhe në kuptimin e rifunksionalizimit edhe rikonfigurimit të ti, si në aspektin e krimit, repertuarit, kalendarit të aktiviteteve që i kemi pas, edhe në aspektin bugjetor të krimit një plani, i cili mandej ka rezultu me sukses. A i tha se lajmi për drejtorin e vitit i shpalur nga kreu Haziri ishte i papritur për të, por njëkohësisht është një motiv dhe shtytje për të vazhduar me ritmin e njëjtë, apo edhe më të shtuar të përgjegjësive si udhëheqës i teatrit. Nuk e kam ditë as që ndahet ndonjë çmim për këto ose vlerësohet kjo punë. Ne kemi vazhduar me bëu punë të mira dhe do të vazhdojmë edhe vitin e ardhshëm, në fakt këtë vit në 2020 të bëjmë punë të cilat i kemi lënë në gjysmë, të cilat kemi planifikuar të realizojmë dhe për neve angazhimi dhe funksionalizimi i teatrit dhe i aktiviteteve tona është fakt që dhe përgjithësi shumë e madhe që do duhet me vazhdu njëjtë sikur me qmim, sikur pa qmim. Po qmimi tash neve në arritë përgjithësin dhe do mos dëshmërisht doza e angazhimi tonë do tjetë me përgjithësi të plotë para qytetarve dhe para gjithë ardhshësve që vinë me i pashë faqe tona. Zymberi gjithashtu ka theksuar se viti 2019 ka qenë viti sukseshëm por edhe i sfidave, gjersa tha se gjatë vitit teatri i qytetit ka arritur tiket 4 premiera dhe reprizat të shfaqeve të shumta, themelimi i teatrit magjik për fëmijë, sikurse edhe projekte e suksese tjera, duke prezantuar shfaqje në teatrin e qytetit dhe në bashkëpunim me teatrin kombëtar, për të cilat Zymberi shprehet i kënaqur edhe me aktivizimin e të gjithë stafit teatral. Një përkraje dhe një vëmendje e aspektit tjetër qëndrorës dhe një aspektit tjetër është edhe fakti që ne kemi marrë një mbështetje financiare dhe nga projekti Kultura për Ndryshim, me cilin projekt ne Teatri Mobili, Teatri Shtetit Gjilanit, ka qenë një projekt fantastik gjatë vitit 2019, ku kemi udhëtu në shumë qytete, komuna edhe vende tjera në Kosovë, Maqedoni e Shqipëri, për t'i dhënë shfaqjet tona. Mandej ka qenë projekti financuar prej Komisionit Evropian, pra programi Kultura për Ndryshim, implementuar përmes qendrës multimedia. Mandej edhe organizimi ose pjesëmarrja në Kosovo Theater Showcase, që ka qenë një lloj marketi ose tregu ose pazari artistik i gjithë kulturës në Kosovë, dhe ne me shfaqjet tona kemi arritë jemi pjesë në këtë projekt madhështor, i cili ka mbledhë në këtë koncept ka mbledhë artist ndërkombëtar të huaj, drejtor të festivaleve, kritik botënor, gazetar prej The Guardian dhe sa në tjere.
Ndër sfida që institucioni i teatrit është ballafaquar, Zymberi ka përmendur disa, por që kanë arritur t'i zgjidhin dhe t'i tejkalojnë ato me sukses. E ajo që mbetet e pasgjidhur, po thuajse për të gjithë artistët kosovar, është kontrata e rregullt e punës dhe pagat për ta, që Zymberi shpreson se me krijimin e qeverisë së re edhe kjo punë do të rregullohet. Megjithse ky problem që i ka përcjellur viteve të kaluara është zgjidhur për artistët Gjilanas. Teatri i qyteteve ballafaqohet me një krizë në kuptimin e zgjidhjes së statusit të tyre juridik. Ne kemi pas themelimin e asociacionit të teatrove pikrisht në Gjilan, ku i kemi bërë bashkë gjithë teatrat e qyteteve, sepse gjithë ballafaqohemi me probleme të njëjta dhe kemi arritur që për një kohë të shkurtë ta kthejmë vëmendjen e nivelit qendror edhe në bashkëpunim me ndihmën e madhe të kryetarit Gjilanit, po edhe të kryetarëve të tjerë të komunave përkatëse, se kanë teatro publike të qyteteve, me marrë vëmendjen edhe të ministrit Gashi, i cili mandej ka fillu me thini grupë punuse për me e bo një ridraftim të ligjit aktual për teatro, dhe ne kemi punu shumë në atë drejtim, po në anën tjetër paralelisht edhe kryetarët e komunave kanë pas një vullnet të jashtëzakonshëm, që gjithë punëtorët e stafit teknik dhe stafit artistik në gjithë teatrët e qyteteve të fusin në kategorinë e pagave të rregullta. Ajo që ka qenë sfidë është edhe normalisht rregullimi ose projektimi i shfaqjeve tona në aspekt në relacion me publikun, sepse në mungesë të drejtorit artistik ballafaqohemi ose të udhëzuesit artistik ballafaqohemi edhe me probleme të natyrave, sepse drejtori i përgjithshëm bashkëpunim me bordin është përgjithës për me realizuar një repertoar, mandej puna shtohet ndërsa përgjithësia kërkohet edhe nga njerëzit tjerë. Drejtori i teatrit tha se vazhdojnë realizimin e aktiviteteve teatrale, me që tani do të mbahet festivali mbarkombëtar Flaka Janari 2020, Zymberi tha se i gjithë fokusi është për këtë periud kohore, përkatësisht në njërë nga shtyllat, si që është e njohur talia Flakës, të prezentohen shfaqje teatrale, për të vazhduar sigurisht me repertuarin kalendarik ku pritet të ketë dhe premiera të ndonjë shfaqjeje.